Qëfar është neveria ndaj mishit dhe pse e përjetojmë? A keni parë në njërë mishi dhe keni gjetur vetën gati të neveritur nga idea për ta konsumuar atë? Për vegetarianët, kjo ndjenjë është e pritshme nëse e lidhim edhe me zgjedhjen e tyre për ta shmangur mishin fare, por një studim i ri i drejtuar nga Universiteti Ester ka zbuluar se edhe mishngrënësit përjetojnë reagimet të ngjashme. Si pjesë e studimit, u morën më shumë se 700 njerëz, mes të cilëve vegetarian, mishngrënës dhe feksitarian, ata që përpiqen të hanë më pak mish. Të tre grupeve ju treguan fotografi të pjatave të mishit që hajnë zakonisht në mbretërin e bashkuar të tila si mish, pule dhe proshut. Ata që hanë mish vlerësuan imajët e mishit rreth dyher, më të neve rriqme se fotografite ushqimeve të tjera të tila si buka, patatinat dhe orizi. Pavarësisht këtyre reagimeve, njerëzit hanë vazhdimisht mish dhe për këtë studiuesja. Eliza Becker thotë se zakonet, familia dhe tradita kulturore luajnë rol kyç, Por si mund të ndikoj kështë studim të njerëzit që të ulin koston e mishit? Pas studimit, Becker tha se vetëm vullneti mund të mos jeti mjaftueshëm për ata që duan të eqin dorë nga konsumimi mishit të ksasoli në vëmendje se neveria që mund të ndjejnë mishë ngrënsit, linë sepse e konsumimi mishit të prishur mund të jetë shumë e rezikshme se konsumimi një perime të prishur. Nëse i referohemi kësaj neverie verie, mishë ngrënsit mund të jetë në gjendje të eqindorë nga konsumimi të e përti mishit. Por cila është ardhme e mishit, përshka këtë popularitetit të fushatave të tila si Vegan war, si dhe zgjerimi i opsioneve vegane në supermarkete në gjithë Europën, konsumimi mishit dhe qumshtit, sa vjen dhe pozvoglohet. Kohë Kote fundit studimet gjithashtu kam parashikuar që alternativat me bazë bimore do të tejkalojnë produktet e mishit me një rënje të konsumit të mishit në vitin 2035, pasi mishi dhe produktet me bazë bimore do të arin një barazinë në çmim dhe popularitet Duket se një fund i ngrënjes së mishit ose të pak paktën ullje e konsumimit aktual, do tjetë një trendi që ndrueshëm i ushqimit në vitet e ardhshme.